Volejbolli i Shkodranit për femra ka një të ardhme të sigurt. Garanci për këtë janë vajzat e reja të talentuara që bëjnë pjesë në ekipin e të rejave të Vllaznisë, të cilat krahas prezantimit shumë të suksesshëm në kampionatin kombëtar të, të rejave, ku kërcësojnë me merit pa asnjë humbje, po marrin vlerësime pozitive edhe nga specialistët e volejbollit shqiptar plot tet volejboliste që bëjnë pjesë në ekipin Kuçe Blu janë vënë në shënjestër të specialistëve të Federatës Shqiptare të Volejbollit, duke i grumbulluar në kombëtaren e të rejave në 19 vjeçare. Ato janë Amela Qeshia, Izabela Dodani, Stella Kiri, Iris Bardeli, Alesia Loloshi, Leda Preçetaj, Arisa Peksani dhe Megi Mençaj, të cilat kanë nisur përgatitjet në ndrejtimin e trajnerëve të kësaj grup moshe, Roland Tarja dhe ndihmësi i tij, Shkodrani Dorian Tafa në fazën grumbulluese, grupin e komtarës e femra për të reja i ka përshëndetur edhe presidenti Federatës Shqiptare të Volibolit, Erli Plumbi, kundër të tjera kanë evidentuar dhe prurët nga Shkodra, madje duke theksuar se kjo është një lejmi mirë për perspektivën e Volibolit Shkodan për të reja. Përgaditjet që vëbën në kërë qytet janë në kuadrin e kampionatit Europian të Volibolit për femra, turne që do të zhvillot në Tiran në javën e partë të shtatorit të këti viti dhe ku se bashku me Shqipërin pjesë janë 12 ekipet me të mira europiane gjithsesi pa mbërritur tek Kampionati Evropian i Volejbollit të Tarejave, në fillim të muajit shkurt starton faza 2 të nga Arna Gjellaj, e dytë e kampionatit kombëtar. Vllaznia drejtuar nga trajneri Arna Axhelaj e nis këtë fazë me një bilanc super pozitiv, 5 ndeshje, 5 fitore dhe asnjë set të humbur, duke qenë me plot merit në vendin e parë dhe pretendent kryesor për fitimin e titullit kampion.